aplikuar dhe reduktime të sistemit të taksimit. Ne gjykojmë që me normën e rritjes së çmimeve të deri tanishme nuk jemi në situatën në të cilët të bëjmë ndërhyrje për nivelin e taksimit. Një tjetër element që jemi duke analizuar janë dhe efektet që këto çmime do të kenë edhe në kursin e këmbimit. Kursi i këmbimit ka qenë i stabilizuar, qoftë për euron, qoftë për dollarin. Pra, ajo që dua të garantoj me të gjithë komponentët që janë duke thënë është që jemi në monitorim të vazhdueshëm dhe monitorimi është ditor, diskutimet mbi çmimet dhe mbi efektet që çmimet mund të kenë në ekonominë shqiptare dhe në xhepat e konsumatorëve janë të përditshme me disnesh dhe do të vazhdojmë ta bëjmë këtë në mënyrë transparente dhe në komunikim me publikun. Faleminderit ministre, dua të shtoj këtu një element duke ju referuar kërkesave që kanë ardhur nga burime të ndryshme, shoqata të ndryshme. Një kërkesë që më ka tërhequr vëmendjen është kërkesa që gjithë shtesat ardhurave në buxhet nga TVSH-ja mbi çmimin e rritur të karburantit të rikthehet drejt për drejt për qytetarët dhe bizneset në çmim fundor. Dua ta rikujtoj që ka vetëm një kategori që më shumë sa herë që t'jepet mundësia, qoftë nga rritja ekonomike mbi parashikimin, qoftë edhe nga të ardhura të rritura si pasojë e situatave të kësaj natyre, dhe kjo kategori është kategoria e pensionistëve. Pikë. Askush tjetër nuk duhet kërkoj nga buxheti i shtetit asgjë më shumë se çfarë i takon pavarësisht dinamikave të reja që mund të ndodhin, sepse nga njëra anë në sektorin publik pagat janë rritur në mënyrë të konsiderueshme dhe do vazhdojnë të rriten sipas parashikimeve të bëra. Nga ana tjetër, siç ju e dini më mirë se sa shumë kusht tjetër, në sektorin privat pagat janë rritur dhe rriten në mënyrë të vazhdueshme dhe sidomos për ata që kanë kualifikime nuk është më pyetja a vjen të punosh me këtë pagë, po në fakt është ndryshe tani. Është sa e do pagën që të vish të punosh. Ktu jemi. Në këtë fazë të zhvillimit të vendit dhe në këtë fazë të nevojës së kompanive për më shumë njerëz të kualifikuar. Kështu që përgjigjja jon për çdo kërkesë dhe për çdo rvatje dhe për çdo fantazi që çfarë vjen si rritje në buxhetin e shtetit, edhe për sa i përket komponentit të TVSH-s në çmimin e rritur të karburantit, është patjetër për qytetarët, po për një kategori vetëm të qytetarëve, për pensionistët. E para. Dhe e dyta, besoj që Ministri i Energjisë dhe Infrastrukturës do ta risqaroj edhe një herë strukturën e çmimit të naftës, pasi një kërkesë tjetër që përsëritet në pafundësi dhe që bëhet tamam si ato hesapet pa hanxhin është që të ulet taksa e qarkullimit, ulet taksa e qarkullimit. Taksa e qarkullimit e vendosur në strukturën e çmimit të karburantit, për gjithë ata që e dëgjojnë këtë dhe nuk janë plotësisht të informuar, nuk është problemi se ulet këtu. Problemi është se po
iku nga këtu do shkoj diku tjetër. Aty ku e kanë vendet të cilat nuk e kanë në strukturën e çmimit. Dhe nëse ajo shkon diku tjetër, do të shkoj drejt për drejt tek përdoruesi i automjetit në formën e taksës për automjetin. Dhe nga kalkulimi që ne kemi bërë, rezultati është shumë i thjeshtë. Dhe unë nuk besoj se ka përdorues automjeti sot që do të preferonte që në vend se ta paguante në strukturën e çmimit për aq karburant sa harxhon, se mund mos harxhoj karburant sot fare dhe nuk paguan, në vend se paguaj aty, të paguaj 4 fishin e asaj që paguan sot për makinën. Dhe jo vetëm kaq, po sipas kategorive të ndryshme të makinave, të mund të paguaj në ndonjë rast edhe 10 fishin. Unë nuk besoj se do të kishte një përdorues vetëm makine që di paksa aritmetik, që do të thoshte, unë jam me këtë. Ndërkohë që filozofia e taksës në strukturën e çmimit është ajo që tha ministri. Ndotësit më të mëdhenj duhet të paguajnë më shumë. Në atë strukturë të çmimit nuk janë pensionistët, se nuk janë ata që marrin rrugët me makinë dhe ndosin, por janë ata që kanë mundësi ta bëjnë këtë gjë. Kështu që kjo besoj që është krejt normale. Këto janë ato që doja të shtoja unë në lidhje me kërkesa dhe para se sa të flasi edhe Ministri i Financave, doja t'ia kaloja fjalën Ministrit të Energjisë dhe Infrastrukturës. Kryeministër, faleminderit. Patjetër që një ndër masat kryesore të Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë është elementi i sigurimit të produktit dhe pasjes së produktit hidrokarbur në treg. Për këtë qëllim, patjetër ne siç ju e dini, kemi në fuqi ligjin për rezervën e sigurisë hidrokarbure. Tashmë secilës nga kompanitë hidrokarbure që operojnë në Shqipëri i është dërguar njoftimi për detyrimin e rezervës hidrokarbure që duhet të mbajnë në vitin 2026, që është përllogaritur në bazë të xhiros ditore të vitit të shkuar. Po ashtu grupet në terren të Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë tashmë janë njoftuar edhe subjekteve për të bërë gjitha verifikimet e nevojshme brenda datës 31 mars. Patjetër, subjektet e dinë që kanë detyrimin që të mbajnë 30 ditë rezervën hidrokarbure në Shqipëri të patur në vend dhe pjesën tjetër të 60 ditëve të kontraktuar në mekanizma të ndryshëm. Ky është një proces të cilën Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë e bën në mënyrë shumë, le të themi, sidomos edhe në kushtet aktuale në të cilët gjendemi, e bën në mënyrë shumë të kujdesshme, në mënyrë që të jetë gjatë gjithë kohës e siguruar që produkti hidrokarbur të mos mungojë. Pa dashur të përsëris fjalët e Ministrës së Ekonomisë, së cilës patjetër ne e dimë edhe nga komunikimi me subjektet hidrokarbure që bllokimi i ngushticës së Hormuzit nuk ka impaktuar qarkullimin hidrokarbur në vendin tonë, pasi kanalet e furnizimit janë me anë të mekanizmave tjera apo rrugëve tjera detare ndërkombëtare të njohura. Ndërkohë, dua të theksoj dhe dy elemente që tashmë Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë ka, si rrethoj një plani afatgjat, ka mbi 2 vjet që punon për ligjin e ri të rezervës së sigurisë hidrokarbure, i cili është edhe konsultuar me publikun para disa muajsh dhe tashmë është në fazën përmbyllëse për miratim. Është një projekt ligji i ri i cili përmbush plotësisht nevojat e direktivës së Bashkimit Evropian, por edhe nevojat e vendit. Ne besojmë që brenda 2-3 javësh këtë projekt ligj do ta kemi të miratuar në qeveri, parashikon krijimin e një agjencie të posaçme dhe tashmë rezerva e sigurisë hidrokarbure nuk do mbahet më nga subjektet tregtar hidrokarbure, por do mbahet nga agjencia shtetërore, e cila do e depozitojë në depozitat e saj apo të marra me qerat, duke krijuar kështu një depozit 90 ditore minimale të produktit në vend për të patur siguri hidrokarbure të plot dhe totale.